Bi ma che trovo, Guck, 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 alleine, guckst du, hallo. Ey, mein lieber Freund, komm mal her. Ey, begrüße ich dich. Ja. Wie geht es dir? Alles klar? Geht dir gut? Ja. Alles okay? Ja. Wie lange wir haben uns nicht gesehen? Auch schon auch ziemlich lange, ne? Sehr lange, 3, 4 Monate, wir haben uns nicht gesehen. Ja. Und jetzt, ich bin unterwegs, mein Freund ist da. Ja, einfach Schützentreffer, mein lieber Freund. Ich war einkaufen, Brötchen, ein paar Sachen und wollte ich nach Hause. Und jetzt sehe ich, mein Freund ist da. Einfach. Jena mi thonë të fjollë, ju përshëndet bosi, Rasim Boba, këtë publikun e vetëm në botën, goja unë jam. Nuk të pëlqej, të kuptoj. Je në gjorë, të kuptoj. Je i kesh në zemër, këtë kuptoj. Ndro programin. Programi një, dhe më thonë ky program, ku ti Boba Live, është King Rasim, Rasim Boba, njeri më i lezetshëm dhe më i kënaqshëm rrjetet sociale. Komentet e juve negative, i do të majmuna, do të rrugosha të rrugëve, nuk më bojnë më përshtypje. As like nuk du më po, as lifetime nuk du më po, se një të poshtë, qëre. Erdhe honga, shu që pellohe, espresso pina, ujë pina, dita e mirë, me leni të qetë o burr. Nuk muni kur gjë mo më mbo mue. Allahi me ka ndihmu, me ka kthy në veti, qëre, plak qel. Ata të keshtit e kom hiq, edhe nuk është ai Rasimi që u kom. është një tjetër Rasim. Du kënaqësi, lumturi, du njerëzit mirë, që edhe që se më ndihmojnë, se mbështetin e parë, nuk është të se po më një fjalë të mirë më thojnë. Po ju si ju të më shoh, të më lëndu pe i sa bojë dhe në këshëm. O rrugoqa, me leni të qetë, ikni o burr për i live-it tem, leni me të qetë, ju jeni kitë do bonda që jeni bo, do majmuna, edhe ju kupi zemra. Po ma leni të qetë se s'po du më jo shumë. Ju për që ata po ma bëni, ju përsheni që ky raki mos po pin, tash apet. Oh, badi ova, ke s'kin që më bo. Nuk mundi me pru atë Rasimi që konë. Sht, rrini ut, rrini ut.